Ta di që do vritem, do hidhem nga muri. Ajo le të bëj që të doje, nda që ta dredhin, nda që ta tundi. Më do një të rikëtim ju, edhe njëherë nga muri. Si që më kishte hije dhe si që më takon të mua, që të rikëthesha dhe i herë. Për te i gjithave, një sqarim, po, kjo është një këngë e re që unë jam duke e punuar dhe do t'jetë gati për juve shumë shpejt. Dhe për te i kësaj, le të flasim një qik për këtë rikthimin. Shumë faleminderit të gjithëve për gjithë supportin, dashurinë e treguar në çdo koment, çdo mesazh. Jam i bekuar. Shifrat flasin vetë. Pa modesti kjo, po vërtet shumë faleminderit për këtë. Më vjen mirë, ndihem shumë i lumtur për shijen, për atë çfarë unë kam lënë tek juve. Do jem falënderues gjithmonë kundrejt jush. Këtë e kam thënë, do a them dhe do vazhdoj ta them gjatë gjithë kohës kundrejt jush, por duhet përqendrohem pak aty brenda tek ata banorët që kanë ngelur, tek ato marrëdhëniet e vërteta që kanë ngelur aty brenda, që unë i vlerësoj shumë. Kam jetuar rreth 2 muaj aty. Ishte një ndjesi e veçantë të rikthesha edhe i herë me ata njerëz që ndava 2 muaj të jetës time, duke krijuar ato marrëdhënie të sinqerta, duhet i quaj. Përpos gjithçkaje që Big Brother është një lojë, absolutisht aty nuk ndalon dot, ti nuk del dot nga vetja të reale. Gjatë gjithë kohës ajo